Super qmime në Eliab. Patate 1 kg 15 cent. Vajmistre 1 litr 1,39 €. Tatli Eliab 7,99 €. Salam 350 gram 7,99 €. Rusha Colgate 2 në 1 1,29 €. Palome Lagur 7,2 në 1 99 cent. Shampon 500 ml 3,29 €. Bileda Lec 3 në 1 1,59 €. Kajlon për enlarse 38 tableta 3,99 €. Ju mirë presim në Eliab.